Panajeri Udhëtarët e Shkencës, këtë herë udhëtoi drejt Shqipërisë pikërisht në qytetin e Shkodrës. Medreseja Haxhishe Shamia, në bashkëpunim me Medresen Kartal Anadoli në Turqi, sollën në pedonalen përpara bashkisë ekspozimi në 23 stenda të më shumë se 100 eksperimenteve në fushën e biologjisë, kimisë, matematikës, informatikës, fizikës, arkitekturës e të tjerë. Një ndërthurje sa shkencore aq edhe bashkohore për t'i orientuar të rinjt më shumë në fushën e dijes, por edhe për t'u dhënë atyre mundësinë të shfaqin njohuritë e marra. Ne paraqesim para jush projektin udhëtar të shkencës që Medreseja Shkodrës së bashku me Medresen Kardal Anadol të Stambullit e demonstrojnë fryt ky një bashkëpunimi të përbashkët mes dy medreseve. Projekti në fjalë ka për qëllim rritjen e interesit tek të rinjt, si shifet nga pjesëmarrja e madhe, për pjesëmarrjen e veprimtarisë shkencore nëpërmjet aktivitetit drejt për drejt praktik, kanë bindjen që ky projekt do të kontribuojë në jo vetëm formimin shkencor dhe edukativ, por edhe lidhjen miqësore të mëtejshme midis nxënësve të rinj dhe të reja të qytetit tonë. Në këtë aktivitet u përfshin 50 nxënës ekselent të medreses së Shkodrës dhe 50 nga ajo e Kartalit. Ilgjilerin artërmak. Të arsyeja përse kemi realizuar, dhe më thënë, një projekt të tjilë është që të rrisim edhe më tej për interesimin e brezave të rinj në fushën e shkencës, në fushën e dijes, dhe një të nkotë të zgjerojmë edhe horizontit e tyre në lidhje me këto shkencat përkatës. Bëjmë fjalë për një projekt të tjilë për udhëtarët e shkencës, i realizuar në fakt në tre kontinente dhe në 11 shtetëm, dhe në fakt shprejmë një kohësisht edhe mirënjohjen tonë dhe kënaqësinë tonë tepër të veçantë që sot ne në qytetin e Shkodrës realizojmë një projekt të tillë me bashkëpunim me shkollën tonë partnere, me atë të binjakzuar që është edhe Medreseja Haxhishe Shamia Shkodrës. Ky ishte viti i tretë që Panajeri udhëton në Ballkan, i mbështetur nga Bashkësia e Diasporës Turke dhe Shoqata Istanbul.